Mirë, po e nisë me mesajin e urimit të Vladimir Putin, një mesaj krejt ndryshe nga i që jemi mësuar të pakte në këto tre vite që kur ka nisur konflikte në Ukrajinë, një mesaj i ngrot dhe ishte dakord që tulej dhe të bisedonte me Donald Trump për të dhënë fund luftës në Ukrajinë, por pyetja më e madhe është si? Kjo është pyetje shumë e vështirë, por normalisht priteshin reagimet e tilla, edhe nga Moskva zyrtare, nga presidenti Putin, kështu besoj do të bepronte edhe nëse do zgjidhej Kamala Harris, sepse interesi Federatës Ruse në kushtet aktuale është të hap bisedime, të negocjojë qoftë edhe për çështjen e Ukrainës, megjithëse ata e kanë besoj kornizën e tyre se deri ku duhet të shkojnë, por qoftë edhe për statusin aktual të Federatës Ruse në zhvillimin ndërkombëtare, për pozicionin e Federatës Ruse, si dhe për kundrejt politikës sankcioniste të ushtruar tashmë nga Federatës Ruse në kushtet e këti agresioni të paligjshëm të zhvilluar kundër Ukrainës. Por çështja është se si do të hecë zgjidhja e luftës në Ukrainë, si do të konsiderohet dhe Ukraina në vetvete si viktime kësaj lufte, si do të respektohen parimet dhe normat ndërkombëtare të sankcionuara në kartën e Kombeve të Bashkuara lidhur me sovranitetin, tërsinë territoriale, të drejtat e njeriut, krimet e kryera aty, ka akuza penale kundër shkaktarëve të këtyre krimeve e kështu me radhë. Kështu që besoj që edhe presidenti Trump duhet jetë mjaft të kujdesshëm dhe administrata e tij natyrisht duhet të jenë mjaft të kujdesshëm në këtë drejtim në mënyrë që mos lëshojnë terrene të padëshiruara dhe në kurriz të popullit dhe shtetit të Ukrainës dhe nga ana tjetër të ruajnë sovranitetin dhe tërsinë territoriale të Ukrainës, por duke mbajtur gjithashtu përgjegjës të gjithë ata që kanë shkaktuar këto dëme në Ukrainë dhe normalisht edhe përkundrejt një akuzë ngritur tashti nga gjykata ndërkombëtare penale, një gjykatë shumë e rëndësishme ndërkombëtare Kombeve të Bashkuara dhe që kërkohet të jepen shpjegime. Mirë, por a mund të japin vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës fund ose zgjidhje luftës, sepse gjatë ditës së djeshme në Ungari ne kemi dëgjuar dy prej, po them, protagonistëve kryesor të Europës dhe NATO-s, siç është Emmanuel Macron, presidenti i Francës, por edhe shefi i NATO-s. Të dy thanë se ne nuk mund ta lëmë Rusinë ta fitojë këtë luftë, sepse do të kemi një agresor të gatshëm për të ndërmarrë dhe veprimet të tjera në të ardhmen. Kjo është shumë e vërtet, sepse çështja e sigurisë në Ukrainë nuk ka të bëjë vetëm me Ukrainën, por ka të bëjë me të gjithë kontinentin evropian në veçanti, dhe nga ana tjetër ka impakte botërore gjithashtu, kështu që kjo çështje nuk është vetëm në interes të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është në interes të Evropës, në radhë të parë, dhe veçanërisht edhe të vendeve rreth e përqarku Ukrainës, por duhet patur diçka parasysh që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë mbështetësi kryesor i Ukrainës në bazë të kapaciteteve të tyre, në bazë të mundësive të tyre dhe kanë ndihmuar fuqimisht Ukrainën në këtë drejtim. Nga ana tjetër, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë mbështetësi kryesor me financa, me armatime, por dhe me politika në kuadrin të NATO-s. Kështu që edhe NATO natyrisht është e pozicionuar në këtë drejtim. Ashtu si shtati edhe ju, me sekretarin e përgjithshëm Rutte, por edhe me aktorët kryesor evropianë perëndimor në kuadrin e NATO-s. Kështu që në këtë aspekt është edhe Bashkuarët e Amerikës luaj një rol kryesor. Dhe presidenti i sapo zgjedhur i Shtetit të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, është prehur që unë çështjen e Ukrainës së zgjidh 24 orë. Kjo për mendimin tim është më tepër një deklaratë elektorale se sa ka baza të vërteta, sepse këtu lozin rol një numër faktorësh për zgjidhjen e kësaj çështje. Megjithatë, kjo tregon vullnetin, sepse të gjithë janë të interesuar për vendosjen e paqes në Ukrainë,
por si thashë edhe më përpara me çfarë kostosh, në kurrizë të kujt edhe kush duhet paguaj për atë që është shkaktuar popullit të Ukrainës dhe vetë vendit të Ukrainës. Dhe besoj që këtu bisedimet duhet të fillojnë, sepse çdo zgjidhje realizohet nëpërmjet bisedimeve dhe pastaj do të shikohet se çfarë kërkohet nga Federata Ruse, që unë e kam si thuash të qartë se çfarë kërkohet prej tyre, objektivin e tyre dhe se si do të luhet në këtë drejtim, sepse nuk bëhet fjalë vetëm për ruajtjen e tërësisë dhe sovranitetit territorial të Federatës Ruse, në fal të Ukrainës, por edhe për faktin e proceseve integruese të Ukrainës në strukturat europiane dhe strukturat euroatlantike për më tepër. Kështu që në këtë aspekt do shikohet se çfarë kartash do hidhen në tavolinë edhe si do të veprohet.